Një këshillë për krejt prindërit që i ndalojnë shaminë vajzave. Allahu na përmirësoftë nga kjo situatë, lus Allahun që prind mos ketë të cilët bëhen këso e, këso zemërzimi po i quaj. Të gjithë ju prindërit që vajzat e juaja po e qesin shaminë, tutjuni Allahut azze ve xhel. Keni frikë Zotin, dine se keni me dalë para Allahut, dine se keni me hy në varr, vetëm pa askënd veç ju edhe Zoti juaj. Prandaj kujdes, kujdes me vajzat e juaja. Përkundrazi ju duhet të jeni krenar me vajzat të cilat dojnë me u identifiku si besimtare që e kanë frikë Allahun, që e ruajnë moralin e tyre më shumë se sa të tjerat, që dojnë me u identifiku me fenë e tyre, me nënshtrim ndaj Zotit. E drejtë e çdo vajze është me qitë shaminë, e cila e ka zgjedh vetë, pa imponim të askujt, veç nga respekti, frika dhe nënshtrimi karshi Allahut. Dhe nga ana tjetër i këshilloj edhe vajzat, që nëse kanë vendos me vu shaminë, absolut mos ta pyesin as babën as nanën. Ky është një veprim që nuk kërkon miratim të babës as nanës. Edhe nëse ata idhnohen, nuk quhet kjo mosrespekt i babës. Nuk quhet. Edhe vendose se nuk ka çka të bën baba, nuk ka çka të bën. Edhe nëse të rrah, edhe ku e di çka. Tash nuk duhet që t'ju t'ju nxiti që ta përdorni shtetin, ta përdorni policinë kundër prindërve tuaj. Nuk du me thonë këta. Nuk du me thonë këta. Por një herë, dy, tri, e sheh që baba e sheh që je e vendosme. S'ka çka me ba. S'ka çka me ba, sepse ka prindër që vajzat e tyne bëjnë amoralitet, ju vinë me frajera te shpia. Frajeri merr te dera e oborrit dhe s'ka çka me ba baba, vallaj edhe ty s'ka çka me të ba. Veç të jesh e vendosur për hir të Zotit azze ve xhel, ka me ju zbut zemra babës, sepse baba dhe nana, vallahi dojnë fëmijët e vet. O Zot, përmirësoj këta prind. O Zot, përmirësoj këta prind. Allahumma amin.